Opinionistja Jacqueline Lekatari është e vetmi ajo që u bie në kokë të gjithë banorëve në kuptimin e mirë të fjalës, duke dhënë mendimet e saj të drejtë për drejta dhe të panjanshme, duke mos u munduar të mos mbaj hatrin e askujt për tyre, por të thotë gjërat ashtu siç ajo i mendon dhe ashtu siç asaj i duken të drejta. Madje në disa raste dhe opinionisti Arber Hajdari ka qenë dakord me mendimet e saj, madje ka thënë se Jacqueline gjithmonë gjërave u bie në kokë duke treguar qartësi se si qëndron e vërteta. Përsa i përket çiftit Luiz dhe Kiara, e të njëjtën mendim ka dhe Jacqueline, e cila mendon se Luiz është shumë i përfshirë, ndërsa Kiara nuk ka gjë tjetër ndjenja për Luizin përveç se diçka shoqërore të bukur ose një kënaqësi nga ana femërore për të pasur një mashkull që i vjen gjithkohës pas vetes, por vetëm kaq dhe asgjë tjetër më shumë.